Tommy. Zie je niet? Nee, mijn god, hè. Het is hier. Maar doe ik niet eens in mijn roer. Tieni per viaal. Jongetje, hè. Bah. Dat pande je gure in een stee, dat brinda se zwa. Ja, mijn god, ik ben ook geen grinder. Ja, probeer dat te dash. Vangjili se kjo nëri? Për laj burin të anë? Rrini, rrini, bëni mua veç. Do shkete të në tate me të anë, tash. Për të këta pjek të fem të drejten. Pastaj bëjmë në qik në ardhe që kemi dit që si jemi parë. E më mirë bërë ti. Si ti vëllaj, ko t'i ma pëshe? Marigone kini me bash. U ma më tha Zojica që i kishe thënë Vasilua. E pashte vetë me sy, pali që i akueke, mu në mes të Filxanit. Folë. Që të them? E di ti se që të thuash? Folë, me folë! U jam grua martuar. Kam në burë. Gino. Mirë e Gino.